Fakt ka gati Ledio, ke një... Qa ke Ledio? Ke një, më duket ke një... Kam disa sinkrone. Janë disa sinkrone. Vaksinat, Najada, Luljeta, ju thoni kush janë Najada dhe Luljeta, do ja u kujtojmë tani. Aeroporti Kuksit, Ramsi luan me simbolet e pandemisë dhe tërmetit zonja Zotëri, Najada Çomo, doktoresha e njohur me flok të kuqe që kandidon për PS-n, të gjithë besoj e keni parë për lajme gjithandej për televizione. Luljeta Bozo është në një mënyrë simboli i tërmetit, kur plas tërmeti Luljeta që është specialiste doli dhe në një mënyrë shpjegoi si qyshtek ndodh tërmeti dhe pse duhet mos kemi frikë ose të kemi. Aeroporti Kuksit e pat që u bë një provë, nuk u ul avioni, po u bë një provë në aeroporti Kuksit, thjesht një avion kaloi sipër dhe u ngrit lart. Nuk po e fut pasaj Dubai, Nusretin këto gjëra, sepse edhe ato janë, po ato janë pak më të vjetra, këto janë më të fresta. Gjithë pyetja është kjo, apo manipulohet, apo a do hanë shqiptarët thua gjithë të histori, gjithë to, se thuash, teknikat të Ramsit që përdor gjatë fushatës, para se të jap fjalën shkullaku dhe Curit, të japim mendimin e tyre dhe të dekriptojnë këtë aktualitet, le të ndjekim sinkronet që ka përgatitur Ledio për qefin e vet, jepi Ledio njëra pas tjetrës, jepi Ledio. Tani mund të dilni rehat. Jo, larg qoftë nga ditët tuaja. I NATO, nuk është ajo e verdha. Dhe është një ndihmë e madhe për të na shkulur veshin me kujdes, që mos na e këpusësh, por që ne të jemi gjithmonë të fokusuar. Kjo ishte Luljeta Bozo, siç e shikuat, simboli i tërmetit. Tani Ledio më duket, kemi dhe Najada Çomon. Ja shikoni. Kemi dhe Allopranin. Ja ku është Najada? Okej, Ledio ti ke zgjidhur foton e Najadës apo jo? Një foto sa për mira. Kjo është Najada e vërtet. Kam foton e Najadës. Foto e Najadës, ke dhe foton e Luljetës apo jo? Kishte edhe një foto e Ramës si Najada. E kemi dhe ato. Meme pastaj është bërë meme, foto e Ramës si Najada. Ose Najada si Rama. Me flot kuqe ja shikoni. Që u bë me njerë. Bravo Sofi, kalo para kamera për qefin tënë, mos e vram mendjen, kam thënë që të rule kokën. Ja ku është Najada me flok të Rama, kështu Rama me flok të Najadës. Ti dhe Ledio, kemi gjë? Kemi gjë Ledio tjetër? Edhe atë do ta kish aeroplanin. Të shërcem të një tjetër, kur themi që avioni do të ulet, pra do të ulet në lartësi shumë afër pistës, po pa e prekur atë, duke qenë se në pistë vazhdohet të punohet dhe për arsye sigurie avioni nuk do të prek tokën, por do të ulet deri në atë pikë që ne mund të konfirmojmë që procedura është saktë, pra dhe është kryer ulje edhe pa prekur pistën për arsye sigurie. Kjo ishte pyetën të Samer, shiko. Kjo ishte shkullak. Kjo nuk ka ndonë ndonjëherë. Për të provuar pistën, kalon një avion sipër në ajër. Pra ulet deri afër, por nuk e prek. Kjo ishte provuar pistën. Kjo është e papare për të gjë. Jo, ajo thot, tani do të shikojmë thot, një avion që po ta dëgjosh thot që do ulet. Që do ulet. Dhe po ulet thot. Dhe po ulet. Por thot nuk do ta prekë pistën. Tani kjo është e papar, e pa të gjuar. Manë për ç'është kjo histori? Ka një shpjegim. Ma thuaj. Shiko se të gjithë ato ne diskutojmë vazhdimisht që kanë efekt ke njerëzit, kanë efekt ke njerëzit e tjerë. Propaganda vet në zanafillin e saj është krijuar dhe ka lindur duke u mbushtetur mbi një produkt caktuar. Pra nuk ka ardhur, ne nuk njohim në historinë moderne të paktën diktator, autokrat, regjime perandor nëse doni që kanë ardhur në pushtet vetëm nëpërmjet fjalës. Pa një produkt. Ate kanë pas vetëm profetët. Kurse tokësorët kanë pas një produkt. Fashizmi bëri atë që bëri në Italinë e viteve 20. Hitleri në Gjermani mori një vend të rënuar dhe dha një input. Bëri rrugë, bëri gjëra. Dhe mbi këtë pastaj ndërtohet propaganda me një qëllim të caktuar që kanë ata, që është vullneti pra ti thua duhet bërë një produkti. Për pushtet duhet të ketë diçka mbi të cilën ti të manipulosh. Se për ndryshe, do dalësh të thosh kemi një avion që po bëjmë një aeroport, që kalon avioni sipër dhe aeroporti është gati. Ai avioni mund të kalonte edhe nga shtëpia jon. Sigurisht. Dhe të thoshim që tu do bëjmë një aeroport, se ja një avion u afrua, edhe u ngrit.
ull dhe po ngrihet. Ose vaksinat. Përveç faktit që e vetmja gjë e vërtet ke vaksina është që ka qenë një fond goxha i madh, disa qindra milion lek, nuk e di, disa miliona euro, që kanë qenë për të bërë, si të thuash, fushatën e vaksinimit. Pra për t'i bindur njerëzit e tjerë, një pjesë është dhënë nga BE-ja. Kjo është pjesa e vërtet e vaksinimit. Po të shikoni ju ato banderolat Shqipëria, po se nuk e di kush kompani e ka marrë përsi për të realizojë cila agjensi këtë fushatën e vaksinimit, po të shikosh ato banderolat me lule dielli, Shqipëria buzëqesh, 3-4 leduolle, e gjitha këto janë paguar me parat që janë destinuara për fushatën e vaksinimit. Dhe po të shikosh, ne nuk kemi vaksina. Ose janë aq janë pa përfillshme. Çfarë kemi ngritur? Kemi ngritur stadium. Stadium më të madh në vend, Air Albania. Pallat sporti në Shkodër, pallat sporti në Vlorë, sallat të mëdha etj, atje vën 5 veta edhe bëjnë vaksinën. Ndërkohë që në një qendër ti ke parë, të thjeshtë në Francë, vaksinohen 200 njerëz, mbarojnë punë edhe hikin njerëzit në shtëpi. Nuk ju shkon as Macroni në aeroport, as Macroni kur bëjnë vaksinën, as Macroni që uron ngjyshet etj. Këtu gjithë kjo propagandë që thonë do zër vend kjo punë e vaksinimit. Pse nuk zë vend? Sepse në darkë gjithë njerëzit shpiton ora s'kemi marrë vaksinën. E shikojnë, ora thonë, ose maksimumi thotë ora, kujt po ja bën ky? Pse s'na e bën neve? Prandaj dhe pyetja është, në fakt shqiptarët thua? Në fakt, gjithsej, domethënë në total mund të kenë ardhur, mos gaboj 15 edhe rreth 22.000 ose 30.000 vaksina. E mbani mend që tha në një shkurt, që deri në fund shkurtit do vinë 40.000 nga Pfizer, iku shkurti. S'kan ardhur. Do na vinë në prill disa nga AstraZeneca, të shohim. Por në total, ne kemi vaksinuar, po themi, 20.000 njerëz maksimumi, 10.000 quhen njerëz, sepse janë 20.000 doza pjesëtohen për 2 sepse merr çdo njeri, që i kemi numrin më të ulët, rreth 100 të vaksinuar për 100.000 banor, dhe këtu bëhet fushat. Nuk vinin vaksinat pa vajtë Rama në aeroport. Mirë tha Andi Beti.